Jo, me këtë çështje, por edhe me zhvillimet e tjera politike në vend, do të kemi një bisedë në studio me analistin Andi Bushati. Zoti Bushati, mirë se erdhën në studio. Zoti Bushati, kryeministri njoftoi se ka një marrëveshje për refugjatët me Italinë. Është diskutuar edhe në Itali për këtë dokument, por ka patur edhe reagime nga organizatat ndërkombëtare për implikimet juridike të saj. Sipas jush, çfarë është më problematike në këtë protokoll? Spari ka dy gjëra. Unë nuk besoj në këndvështrimin tim dhe aq sa po ndjek debatin që bëhet në Itali, jo në Shqipëri, se në Shqipëri vendos një njeri për gjitha, po në Itali duket sikur organizatat jo qeveritare, opozita, por së fundi dhe partneret e koalicionit janë kundër kësaj marrëveshje. Pra, marrëveshja ka pak gjasa të vjet në jetë. Pra, në këtë kuptim, nëse marrëveshja nuk vjet në jetë, kemi të bëjmë vetëm me një lëvizje demagogjike ose një komardare që Rama i ofron Melonit që t'i thot si kryeministre ekstremit djathtë, t'i thot vetëve, unë po bëjtë që është mundur të luftoj emigracionin. Pra, kjo është pika e parë që unë nuk besoj që kjo marrëveshje do përfundoj. Pika e dytë është, po nëse përfundon, nëse përfundon, ka shumë probleme, po unë mendoj që ka dy probleme themelore për Shqipëri. E para ne pam konferencën e shtypit kryeministrit ton dhe të kryeministres italiane. Aty u tha që Shqipëria këtë gjë nuk po e bën në për interes financiar apo për interes të vendit, po po e bën si një shenjë solidariteti me Italinë dhe nga ana tjetër Italia do ja shpërblej duke e promovuar në përparimin e saj drejt BE-s dhe antarësimit në Bashkimin Evropian. E para, Bashkimi Evropian është treguar shumë skeptik. Akoma kjo nuk është një shenjë që Bashkimi Evropian ka thënë po, Shqipëria po bën mirë që po na ndihmon. E dyta, nëse 36-39.000 emigrant ilegal nga vendet botës tretë vinë Shqipëri, nëse atyre nuk ju aprovohet azili, të gjithë specialistët në Itali çfarë thonë? Thonë që këta, pasi nuk ju aprovohet azili, këta do i shpërthejnë kampet, do dalin nga kampet dhe ata kanë një qëllim kokë. Ne dim se jemi vend emigrantësh. Kur dikush vendos të merte gomonën dhe tikte në Itali, donë të tikte në Itali dhe më përëndim se donë të tjeton të Pra, si pas jush, duhet të heqim ata teorinë që ata do kthehen në vendet e origjinës, apo jo? Është zero. Pritshmëria më e mundshme është të shpërthejnë kampet. Sepse thonë të gjithë specialistët në Itali, që edhe si kur Italia të marri përsi për t'i kthej, Italia nuk ka marrëveshje përveç Tunizis me vendet pritse. Pra Italia mund të doj ta kthej dikën Siri, po Siria nuk ja pranon kthimin. Dhe ky është problemi madh i italian se ata ngelen Itali. Italia këtë problem po eksporton Shqipëri. Dhe kur këta do dalin nga kampet, këta kanë dy rrugë. O të ndjekin të famshme rrugë të emigracionit që quhet rruga ballkanike dhe të ikin drejtim Kroacisë, o të shkojnë drejtim të Greqisë. Në të dyja rastet, Shqipëria do kthehet pa dëshirën e saj në një vend që eksporton emigrant ilegal drejt Greqisë apo Kroacisë, pra drejt dy vendeve të BE-s. Pra, në vend që kjo të na ndihmoj në raport me BE-n, kjo do na shndroj në një problem për BE-n. Pra, dhe fabula që ne e bëjmë këtë se Italia do na ndihmoj për integrimin, mund të na kthehet në bumerang. Kjo është e para. E dyta, kush është që unë e shoh gjithashtu problem? Ne si shqiptar kemi fatin e madh që nuk jemi prekur nga një sëmundje e rëndë që po prek gjithë perëndimin. Në Itali, në Francë, në Gjermani, po ta shikosh, debati politik po zhvillohet midis partive pro-emigrantve dhe kundër emigrantve. Ekstremi djath dhe të majtës liberale. Shqipëria për fatën e saj nuk e ka pas të problem. Por ne në qovë se do kemi këtu
zhvillimin e dhe pranimin e shumë emigrantëve, cilët kanë treguar në Itali dhe kudo gjithë që krijojnë problematika, kanë shtojnë kriminalitetin, shtojnë vjedhjet, janë njerëz të pashpresë, dëshpëruar që detyrimisht priren drejt dhunës. Ne këtu mund të krijojmë një frakturë sociale që ta ndaj këtë shoqëri që ka luksin mos e ketë këtë ndarje polarizuese në një vend ku mund rritet ekstremi djathtë anti-emigrant dhe e majta pro-emigrant. Pra ne në të ardhmen po projektojmë një konflikt të ri social për Shqipërinë. Por unë akoma, i qëndroj despar, shpresoj që kjo nuk do të ndodhë. Duke referuar sërisht marveshjes, teksti i saj në të vërtet ka sigurime të ollësishme që në të vërtet nuk justifikojnë asnjë nga akuzat që janë hedhur deri më tani për lëvizje popullsie, sensibilitete racore e të tjerë. Për përmbajtjen e tekstit, a keni ju rezerva? Unë e lexova tekstin, por nuk e gjykoj veten aq të aftë sa të kuptoj nuancat juridike të tekstit. Njerëzit që meren me nuanca juridike tekstit, ne e pam dhe në kronikat tuaja, për shembull Amnesty International ishte komplet kundër. Pra e quan një tekst gati racist dhe anti-emigrantve që shkel nga na Italisa, jo e Shqipëris, se ne si jemi vëndi bëhes, që shkel marveshjen e Dublinit për mënyrën si pranohen emigrantët na një vëndi bëhes, e tjerë, e tjerë. Kështu që këtu do e rezervoj veten t'jap konsiderata juridike, por ata që marrin vesh, opozita në Itali, OJQ-t në Itali dhe organizata me reputacion, hedhin shumë dyshime për këtë tekst. Dhe një nga gjërat që unë them që Italia nuk do ta miratoj këtë tekst, është se Italia ka një sistem gjyqësor, sa do kritik t'jen italianët ndaj ti, që nuk është sistemi drejtësisë shqiptare që vendoset nga kryeministri. Pra, aty do kemi pengesa të mëdha që kjo marveshje shumë e diskutueshme dhe nga ana ligjore, pra, kush është e diskutueshme nga ana ligjore, nga ato që kam lexuar? A mund të fali Shqipëria tokë për Italinë në trojet e saj? Pra, a i famshmi ekstraterritorialitet që flet Meloni, a mund zbatohet në Shqipëri, ka shumë pikat e erta, ose nëse një emigrant, që ne e kemi pranuar këtu, bën një krim, do e gjykojnë gjykatësit dhe prokurorët italiana, apo ata shqiptarë. Ka shumë gjëra që janë akoma të erta dhe që mbeten për diskutuar. Prandaj, nuk jam dakord me atë konstatimin tuaj që përmendni që duket sikur teksti është okay. Jo për mua, po për ata që bëjnë kundërshtinë e tekstit, teksti nuk është okay. Zoti Rama e prezantoi marrëveshjen dje në Asamblenë e Partisë Socialiste si një akt që jep kredenciale shumë të larta Shqipërisë në sytë e Bashkimit Evropian, dhe në fakt të modeli raportohet se po e ndjek edhe Gjermania. Fiton kryeministri që akuzohet se ndjek politik personale, apo fitojmë edhe ne si vend? Tani që Zoti Rama ndjek një politik personale, kjo duket sheshit. Duket sheshit sepse asnjë nga antarët e delegacionit shqiptar, për cilët unë janë informuar, dhe në momentin e fundit nuk ka ditur për këtë marrëveshje. Pra është një marveshje direkte personale Rama Meloni. E dyta, nëse kjo do qenë një bindje, dhe nëse Edi Rama do ishte i bindur që kjo i bën mirë Shqipërisë dhe jo karrierës ti personale, se dy vite më pari thoshte shqiptarve shqip dhe troç, kur Shqipëria nuk do të ngrej në teritorin e saj kampe të vëndeve të pasura për të pritur refugjat. Pra, dy vite më parë, Rama e na e thoshte me gojnë e ti që kjo është gabuar dhe dëmshme për këtë vënd. Fakti që Rama ka ndryshuar mendim, nuk është në të mirë në Shqipëris,
mund tjetë në të mirë Tramës. Me gjithë se unë them që kjo është dhe në dëmë Tramës. Sepse nëse ka një mundësi që ato kampet ngrien, bashkë me këto kampe, si që ne dim, vinë këtu shoqata që meren me drejtat e njeriu, të regjë vëmëndjen e medjave, dhe këto kampe mund të shërbejnë si një pasqyrë për të parë që Shqipëria nuk është as pak një vënd demokratik, por një vënd autokratik ku ashtu si në Ruandë vendosë që njeri i vetë. Ju në faktë, si është një qëndrimin kritik të BE-s për aspektin ligjor? Më shumë se kritike, unë mendoj se BE-ja ka qënë në një loj pritje. Ne njojmë burokracinë e BE-s, e njojmë që BE-ja e ka të vështirë të shprehet shpejt për disa vendime që duhet i marin 27 vënde njëkohësisht. Dhe BE-ja nuk mund të adënon të një dit pas marveshjes Italinë. Pra jemi në fazën kur BE-ja ka thënë jemi të rezervuar dhe po shikojmë, nuk ka thënë që kjo marveshje nuk zbatohet. Por, po të shohësh një kuadër më të gjerë. Vendimet që kanë marë gjykatat për të drejtat e njeriut në Strasburg, qëndrimet që kanë mbajtur komisionerja e brëndshme BE-s, që i ka quajtur kampet e ngjashme që kanë dashur të bëjnë vende tjera si inumane, besoj se edhe BE-ja do e ketë vështirë ta kapërdi një gjë të tillë, gjithmonë nëse ajo arrin të realizohet në pranverë, siç kanë thënë Rama dhe Meloni. Zotë Bëshate, a mendoni që pakte si këto mes Shqipërisë dhe Italisë apo edhe Britanisë me Ruandën janë një mjet presioni për të rishikuar politikën migratore të Bashkimit Evropian, për cilën ka vite që flet Italia dhe për cilën fakt u fol edhe në samitin e fundit të BE-s në Granada. Dhe si mund ndikojë kjo tek vendi ynë, tani që shohim që Zoti Rama sikur po afrohet një herë me Francën dhe një herë me Italinë? Pa dyshim që një qeveri e ekstremit djathtë, si qeveria e kryesuar nga Giorgia Meloni dhe Fratelli d'Italia, ka për qëllim të imponojë Evropës politika të tjera në raport me emigracionin. Po të isha një qytetar i botës, unë do isha kundër qasjes së ekstremit djathtë Giorgia Meloni. Por nuk e kam këtë luks dhe po flas si një qytetar i Shqipërisë. Edhe nëse Orbani, Kaczynski në Poloni apo Meloni në Itali duan të bëjnë një reformë reaksionare në Evropë, ai takon Shqipërisë të futet në këtë sherr kur nuk është vendi i Bashkimit Evropian. Kur nuk ka pse bëhet moll sherri midis problemeve që mund të ketë Italia me Francën apo me Gjermaninë. Pra në këtë kuptim, nga interesi ynë i ngushtë, Shqipëria nuk duhej të ishte futur në këtë lojë, e cila nuk i sjell asnjë benefic shqiptar. Kalojm në një çështje tjetër. Ilir Meta ka dëshmuar sot në SPAK për çështjen Qes Dia. A mendoni se problemet për ish presidentin sapo kanë nisur dhe si ndikon ky proces ndaj Zotit Berisha dhe Meta në zgjedhjet e ardhshme që në fakt nuk janë edhe aq larg? Edhe aq afër nuk janë. Po. Edhe aq afër nuk janë. Po e marrim mes të dyjave. Unë e kam ndjekur çështjen Qes Dia dhe çështja Qes Dia ka shumë dyshime. Ka shumë dyshime, madje deri tek ato mesazhet që Ilir Meta shkëmben me një nga njerëzit tashmë të dënuar që më duen kaq lek për fushat e tjera apo jo. Pra, në këtë kuptim, çdo njeri mbi cilin ka një dyshim, qoftë ky Ilir Meta, Sali Berisha e tjerë, duhet t'i nënshtrojë një drejtësisë. Problemi është, a kemi një drejtësi të barazlarguar, të pavarur dhe të drejt që i gjykon të gjithë me të njëjtin mjetër, apo kemi një gjuetish trigash që do të dënoj apo të ndëshkoj kundërshtarët Edi Ramës për të fuqizuar Edi Ramën. Pra, këtu debati është
apo bëhet drejtësi jo me Ilir Metën dhe me Sali Berisha, por qoftë edhe me Alqi Blakon, Lefter Kokën apo Arben Ametajn. Pra, a mund të flasim ne për një drejtësi ku krya i duti nuk preket dhe vasalet e ti apo kundërshtarët e ti preken. Këtu drejtësia jon ka një problem shumë të madh që humbet asaj kredibilitetin. Kam dëgjuar në shumë studio televizive që thonë, a, po drejtësia nuk ka si shkon ke kryeministri, kryeministri ka imunitet. Po ju them, shkoni në një vend bashkimit evropian, si Portugalia. Për një aferë drejtësia, kryeministri dha dorëheqjen dje, sepse drejtësia është një pushtet i pavarur që ka obligimin, detyrimin dhe përgjegjësinë veprojnë ndaj gjithëve. Në qoftë se ne bëjmë një drejtësi që përkëdhel kryeministrin dhe godet kundërshtarët e tij, atëherë kjo s'është më drejtësi. Pikërisht kjo çështje, a keni besim se dikur në SPAK do të paraqitet Zoti Rama apo e përjashton atë në mënyrë kategorike? Me të dhënat që kam deri tani e përjashtoj kategorikisht. Madje shkoj më keq. Në Shqipëri ne kemi pasur një drejtësi që vërtet ka krijuar një aureol pandëshkueshmërie, pra kur është e vërtet kjo që thot Rama dhe vartësit e tij që ne kur nuk e mendonim që do kishim ministra Hamburg, që Sali Berisha mund të jetojë, që Meta mund të shkonte para prokurorëve, por ne kemi pasur një drejtësi vërtet që nuk të ndëshkonte, por ama kemi pas një drejtësi që në tredhjen apo pa fuqinë e saj ishte e barazlarguar mbi palëve. Tani riskojmë që të kemi një drejtësi që më i fuqishmi e përdor kundër më të doptve apo më të pafuqishme. Dhe kjo është ajo pika që mua më bën të mendoj që drejtësia është akoma në dorën e Ramës dhe për këtë arsye nuk mundet të ngrihet kundër Ramës. Edhe diçka të fundit, korrupsioni pa gjykuar askënd, por në përgjithësi, me sa duket, nuk qënë ka si revolucioni, ha vetëm disa koka të bivet vetë dhe jo të gjithë. Është kështu? Revolucionet asnjëherë nuk i hanë gjithë koka, hanë nga kokat e bivet vetë, po nuk i hanë të gjithë. Plus që, kur flasim për reformën tonë drejtësi, nuk kemi të bëjmë me një revolucion, kemi të bëjmë me një nismë pallati. Pra, reforma jonë drejtësi nuk është një revolucion, është diçka e nisur nga lartë, e cila po vazhdon të dirigjohet nga lartë. Zoti Boshati, të falenderoj sërish për bisedën dhe të uroj punë të mbarë.